Mirëmëngjes, miq të Rreze Dielli, uroj mirëseardhje në këtë ditë të parë të javës këtu së bashku në emisionin tonë të përditshëm. Jemi në pjesën e parë, në pjesën në të cilën e kryesisht mundohemi të jemi pranë jush me informacione të shkurtra kulturore, ndoshta për t'u nxjerrë gjumin mirë, për t'u ndihmuar që të filloni punët në mënyrën e duhur dhe për t'u tërhequr vëmendjen, duke qenë se do të jemi bashkë për rreth 3 orë transmetimi të drejtë për drejtë deri në orën 11:30. Uroj që kjo javë të jetë e këndshme për të tërë ju, të keni kaluar mirë fundjavën dhe pse jo të bëni plane të bukura për pushimet për ata të cilët ende nuk i kanë nisur. Mirë, përpara se të fillojmë me pjesën tonë të parë, ku i referohemi titujve kulturor, almanaku dhe horoskopit, unë duat përshëndetem njërë me zonjën Tefta, të shohim se çfarë mendime është ka bluar ajo në mendjen e saj përsa i përket gatimit dhe recetave, për të na sjellë sot gjëra vërtet shumë të shishme. Zonja Tefta, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Javë të mbarë. Faleminderit. Shpresoj që dhe kjo javë të jetë mbushur, faleminderit, jetë mbushur plot me receta dhe me shije si gjithmonë. Jemi, është një po? Javë e vështirë të themi pse, sepse për mua flas personalisht, pasi nga që është edhe stina e tillë, vap, më duhet që të kërkoj shumë, të gjej receta sa më të thjeshta, edhe sa më të lehta për t'ju përshtatur destinës. Mirë, deri tani ja kemi dalë. Në? Mirë. Deri tani ja kemi dalë. Me një çaj Lipton përpara, gjithçka është më e lehtë apo jo? Pikërisht. Kemi menduar për sot të përgatisim një peshk i cili do të shoqërohet me spinaq dhe me lule lakër. Të gjitha këto do të jenë të thjeshta, të kaluara në pak fare zierje ose në një skuqje shumë të lehtë. Gjithashtu kemi menduar të përgatisim edhe një ëmbërsirë me dardh të zierë, të shoqëruar me një krem zabajon. Shumë të veçanta duken si receta, ndoshta nga përbërësit që tha, ta visa tani janë duke i bërë gati, dërsa të vi momenti që të gatuajmë së bashku. Edhe unë kështu dëshiroj. Po, atëherë zonja Tefta, unë po ju lë që të përfundoni detajet e fundit, ndërkohë që unë do vijoj me pjesën e parë me titujt kulturor. Do të shihemi pak më vonë. Edhe unë të mirpres. Faleminderit. Atëherë, kam përpara disa prej gazetave kryesore të medias së shkruar, botohen çdo ditë në tregun ton. Do të filloj me njëherë me gazetën e parë shqiptarja.com, duke u referuar ditës së djeshme në fakt suplementit rilindasi. Në fokus të suplementit rilindasi dje ka qenë 10 vjet pa shuteriqin, del nga arkivi studimi i panjohur mes jeta shqiptare. Poezi dhe një shkrim i shuteriqit i vitit 1977 që botohet sot për herë të parë. Një shkrim nga Admirina Peçi. Shohim dhe një foto të shkrimtarit dhimitër Shuteriqi. Vijojmë pak më poshtë. Ngjarjet e bujshme të shqiptarëve të Selanikut. Dikush jetoi, dikush kaloi disa muaj, bleu apo ndërtoi vila, e dikush u ekzekutua në këtë qytet ku shqiptarët kanë pasur gjithnjë një pozitë të rëndësishme. Një histori e Selanikut dhe shqiptarëve të famshëm që jetuan aty. Një tjetër shkrim. Pik takime mes Enver Hoxhës e Ahmet Zogut. Roli i mbretit Zog në përpjekjet për përmbysjen e regjimit Hoxha në vitet 50. Çfarë u diskutua në takimin e dytë të mbretit me zyrtarin misterioz amerikan në hotelin Del Monico në New York, gati 2 javë pas takimit të tyre të parë. Shohim dhe një foto të Ahmet Zogut. Dhe shkrimi tjetër Vincenzo Di Sanzo, një xhevahir në Shëmpalin shqiptar. Më tepër se një talent, Vincenzo është një dhuratë ofruar atyre që kanë pasur fatin për ta dëgjuar, ndërsa ai dhe pianoja dialogojnë në harmoni përmes atyre duarve që luajnë me shpejtësim mbi tastet e bardhë dhe të zinj. Këto kanë qenë në shkrimet kryesore që kanë qenë të botuara në ditën e djeshme në fakt në suplementin Rilindasi në gazetën shqiptarja.com. Kemi përfunduar me të, do të kalojmë tani tek gazeta e përditshme, gazeta e sotme Shekulli. Një argument mjaft interesant nga kinematografia botërore. 10 filmat e shekullit. Cilët janë filmat më të bukur të shekullit të fundit? Revista Time rendit 10 më të mirët duke filluar që nga The Artist, Moulin Rouge, deri te Wall. Një mënyrë për të konkretizuar filmin Signing the Rain, që paraqet të njëjtën prehtësi dhe gjallëri, por pa zë dhe aktorët e zi. Aktorët arritën të siguronin balancën e pamundur të parodisë antike dhe dhënjes së emocioneve. Në retrospektiv triumfi në marrëdhënien dhe në marrjen e çmimit Oscar duke i pashmangshëm. Filmat e shfaqur pas luftës në Irak kishin tendencën për të reflektuar masakra rreth pushtimit që kishin ndodhur aso kohe. Pra është bërë një vlerësim
për 10 filmat e shekullit, shohim dhe disa foto të realizimit të disa prej filmave më të mirë. Ndërkohë, dy shkrimet të shkurtra në kraun e djathtë të gazetës Shekulli, një kom një kulturë në Kosovë. Në muzeun e Kosovës në Prishtinë për më shumë se 3 muaj do të jetë hapur ekspozita arkeologjike një komb një kulturë, e mundësuar nga Instituti Monumenteve të Shqipërisë në bashkëpunim me Muzeun e Kosovës. Ekspozita rrëfen rrugtimin e kombit shqiptar në shekuj. Pak më poshtë, kabaja shqiptare pushton Europën. Grupi shqiptar Fanfarat Tirana po bën një tur europian për të promovuar albumin Kabatronics, i cili përmban 14 këngë. Që janë një gërshetim i kabas dhe reges. Këto kanë qënë shkrimet kulturore të ofruara në ditën e sotme nga kolegët tanë gazetës Shekulli. Më gjërësisht, ju mund të lexoni në gazetën e sotme. Do të kalojmë tek e përditshmja Panorama, ku në të mund të lexojmë. Shqipëria e viteve 20 nga banditët tek zonjat e zbuluara. Rose Wilder Lane udhtoi disa herë në përhapësirat shqiptare, të cilave u kushtoi edhe një libër. Albanologu Elsi publikon fotot e shkrimtares amerikane. Aso kohë, ajo ishte një shkrimtare bestseller dhe gazetarja më e paguar e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shohim Rose Wilder Lane në foto, njëkohësisht dhe foto autentike të fillim shekullit kaluar të krahinave të ndryshme në Shqipëri të sjella. Në foto vërtet mjaft të veçanta në këtë ekspozit. Më gjërësisht, ju mund të shihni foto dhe mund të lexoni në gazetën e përditshme Panorama të ditës e sotme. Do të ndalemi tek gazeta Shqip në faqen kulturore të gazetës Shqip, që në fokus, në fakt, kolegët tanë na kanë sjellë Butrintin, festivalin ndërkombëtar të Butrinti dhe një prej shfaqeve të ti. Shakespeare i zhgënjeu në Butrint. Kompania Amerikane e Teatrit Lit Moon ngjiti në natën e tretë të festivalit ndërkombëtar të Butrintit dramën Shtrëngata të Shakespeare-it. I njohur nga kritika si njohës i mirë i botës shakespeariane, regjizori John Blondell zhgënjeu në skenën antike shqiptare. Ndërkohë që Shtrëngata është vepra e preferuar e Shakespeare-it, duke referuar historikut të veprave të tij dhe me sa duket është gjykuar dhe është vlerësuar jo shumë cilësore, shfaqja e regjizorit John Blondell në kompanisë teatrore amerikane Lit Moon në veprën Shtrëngata. Kujtojmë që vijon festivali ndërkombëtar i Butrintit me të tjera shfaqje. Dhe kemi mbritur tek gazeta e fundit për ditën e sotme, tek gazeta Mapo. Në të mund të lexojmë koleksioni i rrallë fotografik i Shqipërisë së vitit 1922. Nëse nuk shikon Shqipërinë nuk e par asgjë. Aty lart po, pikërisht aty në ato male, një ditë rrugë prej këtu jetojnë njerëz si 20 shekuj më parë, para se të njiheshin grekët, romakët ose slavët. Ka ngulime parahistorike, legjenda të vjetra, këngë dhe zakone për të cilat nuk dihet asgjë. Asnjë i huaj si ka parë. Pak më lart, shkrimtarja amerikane Rose Wild Lane udhtoi në Shqipërinë e Veriut dhe i pëlqeu aq shumë ky vend sa planifikoi të ndërtonte një shtëpi për të jetuar përgjithmonë aty. Shohim të publikuara dhe disa prej këtyre fotove të ralla të viteve 1922. Gjithashtu kemi edhe një biografi të shkurtër se kush është Rose Wilder Lane. Pra, gazetare dhe fotografe nga më të paguarat e fillim shekullit të kaluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë, miqtë e mi, këto kanë qënë dhe titujt e faqeve kulturore të disa prej gazetave kryesore të botuara në ditën e sotme në tregu në media së shkruar. Kemi përfunduar me këtë pjesë, ju më gjërësisht mund të referoheni gazetave të cilave ne ju referuam dhe ju sugjeruam. Tani do të kalojmë në një tjetër moment, do të ndalemi tek almanaku i ditës së sotme për të parë personazhe, ngjarje, data, momente të rëndësishme të cilat sigurisht lidhen me datën e sotme. E ndjekim së bashku. Thank you.
22 korik 2013, Dielli ka lindur në orën 5:26 minuta dhe do të perëndoj në orën 27 minuta. Kozjatja ditore do të jetë 14 orë e 40 minuta e 59 sekonda. 22 korik 2003 ndoron jetë shkrimtari shqiptar Dimitër Shuteriqi. Dimitër Shuteriqi lindi në vitin 1915 në qytetin e Elbasanit dhe ndoroi jetë më 22 korik të vitit 2003. Ai ishte shkrimtar, poet dhe studiues I shquar shqiptar. Shkollën fillore dhe të mesme I kreu në liceun e Korçës. Me shkrime filloi të merret që në rini të hershme duke u përqendruar në poezi, romane dhe novela. Disa prej tyre janë Kangët e rinisë së parë, Kangë, Çlirimtarët, 16 tregime në një e të tjerë. 22 korik 1822, lind biologu Gregor Mendel. I lindur në Republikën Çeke, Gregor Mendel ka qenë biolog, matematician dhe prift. Ai është konsideruar parendës I gjenetikës për shkak të studimeve të tij rreth trashëgimisë. 22 korik 1955, lind aktori amerikan William Dafoe. Aktori amerikan William Dafoe ka lindur në Wisconsin. William e ka nisur karrierën e tij në teatr dhe më pas ka vijuar me kinematografin. Disa nga filmat e tij më të njohur janë Leradici dhe Lodjo, apo ka marrë pjesë edhe në filmin Spider-Man me regji të Sam Raimi, ku ka fituar edhe çmimin Best Villain në MTV Movie Award. Gjithashtu ka luajtur edhe në filmin The Aviator me regji nga Martin Scorsese. 22 korik 1718, shfaqet për herë të parë opera Skënderbeu e kompozitorit Antonio Vivaldi. Figura e heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu është bërë pjesë e veprave të autorëve të ndryshëm. Kështu, edhe kompozitori italian Antonio Vivaldi ka shkruar operën me titull Skënderbeu. Kjo operë është shfaqur për herë të parë në Firenze në vitin 1718. Fjale e urtë, më parë mëso veten, pastaj të tjerët. Kuriozitet. Një grua kineze mbijetoi në mënyrë të pabesueshme një aksident rrugor në të cilin u përplas me kokë në xhamin e përparm dhe mbeti bllokuar në atë pozicion deri në mbërritjen e forcave të shpëtimit. Gruaja ishte pasagjere në një furgon kur makina me të cilën ajo udhëtonte u përplas dhunshëm me një kamion në Guangxi. Nga I pakti, gruaja e cila nuk kishte vënë ripin e sigurimit, theu xhamin me kokë dhe mbeti bllokuar në një pozicion të rrezikshëm, me pjesë të xhamit që rrezikonin të preknin në mënyrë fatale venat e qafës deri në mbërritjen e shpëtimit. E çliruar nga mangëthi I saj, gruaja u shoqëruar plagosur në një spital, ku pas ndihmës fillestare tashmë po vazhdon të kurohet, duke qenë jashtë rrezikut për jetën. Ja pramisht e mi, kjo ka qënë dhe almanaku I ditës së sotme, ndërkohë që tani do të kalojmë në një moment vërtet të rëndësishëm, si që ju tashmë jeni mësuar çdo ditë të parë të javës, ne diskutojmë këtu në pjesën tonë të parë për argumentet kulturore të cilat kanë mbizotruar në tregun e medias së shkruar në javën që lam pas. Kam pranë kolegen Dhurata Amzaj, e cila nuk mungon asnjëherë të vi këtu në Rreze Dielli çdo të hënë në mëngjes, për të trajtuar ato probleme të rëndësishme që kultura ka kaluar në javën e shkuar. Dhurata, mirëmëngjes, faleminderit që je këtu. Të falenderoj për kontributin dhe sigurisht të tërë ata që tashmë janë mësuar me ne, jemi bërë, le të themi, pjesë e agjendës ditës hënë në mëngjes. Në fakt, ajo që kemi vënë re në javën e shkuar, dhe unë kam informacion që dhe ju jeni njohëse e mirë e këtij problemi, vazhdon përsëri dëmtimi dhe shkatrimi, jo vetëm I momenteve të ndryshme të trashëgimisë kulturore, por duke veçuar specifikisht dhe objektet e kultit, si disa prej kishave të rëndësishme. Në fakt, dhe në javën që lam pas, disa prej gazetave në faqet e tyre kulturore kanë sjellë dhe foto të dëmtimeve të cilat shpresojmë të mos jenë të pariparueshme të disa prej kishave të rëndësishme me një origjinë vërtet shumë të vjetër për sa I përket të trashëgimisë tonë kulturore. Ju jeni një njohës e mirë e këtij problemi dhe keni ndjekur hapas hapi disa prej këtyre objekteve të kultit.
cilat janë këto momente që ne mund t'i veçojmë për të sjellë në vëmendje dhe për çfarë lloj dëmtimesh bëhet fjalë? Përveç ndërhyrjeve të paligjshme që ne kemi folur. Po, janë disa precedente, disa kisha, të cilat po rrezikohen kohët e fundit, për shkak të mungesës së madhe të kujdesit edhe të organizimit që kanë institucionet kulturore që i mbrojnë këto. Që nga Instituti Monumenteve të Kulturës, Drejtoria e Trashëgimisë në Ministrinë e Kulturës dhe Ministria e Kulturës që ende nuk po e merr veten për të menaxhuar situatën. Si, sigurisht që të gjitha këto dëmtime janë pasoja e lënies që është bërë probleme edhe më herët, paroje të këtyre monumenteve, pa një shërbim, qoftë edhe nga lokaliteti, dhe pa nga për kujdesje. Por fatkeqësia dhe tragedia më e madhe për këto monumente të kulturës është që këto kanë mbijetuar 500 vjet. Kur bëhet fjalë për shkakun për freskët në Onufrit për pikturat, i kanë mbijetuar boja veçoritë të gjitha dhe tani për një vit apo dy ato fillojnë një degradim shumë të përshpejtuar. Dhe kjo është një plagë shumë e rëndë për sa u përket gjendjes së monumenteve kulturore. Është një plagë e rëndë kombëtare që të fillojmë ne të degradojmë një kulturë të trashëguar prej më shumë se 500 vjetësh në këtë farë feje. Artikulli gjatë javës ju besoj vut re dy artikuj që i përkisin këta, një që kishin hyrë gomarët në kishë, që është në të gjitha aspektet qoftë në anës... Dhe përdorej si depo ajo kishë, madje. Simbolike, dhe mendo, këtu gomarët, këtu dera kishës e hapur pa zot, dhe këtu afresket që flasin shumë më shumë se sa flet kjo kultura jon e degraduar dhe kove të fundit. Ato flasin për një tjetër kulturë, për një tjetër njerëzillëk, ndoshta njerëzit në mesjet kanë qenë më të varfër, por kanë qenë më fisnik nga ana shpirtërore më të pasur për sa përket vlerave humane, ndërsa sot që shumë kolaj, sa një kishë mund ngrihet me vlerat që mund të mirëmbajt, një kishë mund të ngrihet një vilë shpejt e shpejt. Në fakt, duhet të theksuar dhe diçka tjetër, duke referuar asaj që ju thatë, që i kanë këto objektet kultit i kanë mbijetuar shekujve, ku mund të themi që Shqipëria nuk ka kaluar pak luftra, pushtime, okupatorë të natyrave dhe të feve të ndryshme, por këto objekte nuk janë prekur gjithsesi, nuk kanë psuar dëmtime dhe nuk, le të themi, nuk është derdhur hakmarrja e askujt mbi to. Ndërkohë që tani vëmëret kundërtën. Unë kam parë me sytë e mi kishën e Shelcat në Elbasan. Është një kishë shumë interesante, është në majin e malit. Aty është një vend që është i ashpër, përsa i përket peisazhit natyror, është një natyrë e virgjër, e egër, por për çudi, do më thënë një vënd që mund të themi në vërtet i bekuar nga Zoti, sepse mua më ka bërë për shtypje që aty në majtë malit ka pasur njërës punëtor, ku aty kishte pemtari, kopshte, gjitha dhe therotull kishës, njërës që kanë ditur tjetoj në atë majtë mali. Dhe, pa, ka përshtatur dhe jetën e tyre dhe unë kam qënë konkretisht me poet të huaj dhe një festival poezie, të cilët janë mahnitur nga vlerat, kanë fotografuar, kanë folur, kanë dhënë për shtypjet e tyre, kanë qenë shumë të mrekulluar nga një monument kulture të cilin ne kemi pasur aty. Ndërkohë çfarë bëhet? Muret plasariten, lagështia depërton aty, myku fillon degradon bojën e Onufrit, pikturat e Onufrit. Një mur i plasaritur dihet që nuk të lejon në vend as për restaurim të pikturës, sepse ndahen elementet, tronditen dimensionet e pikturës dhe nuk ndiqet dot as restaurimi. Ajo duhet mirëmbajtur njërë muri dhe pasaj të filloj të mirëmbajt piktura. Dhe këtu, jo vetëm që nuk mirëmbajt muri, po muri degradon, bymehet, fillon thith element të jashtë të mujin, lagështirën, kryon biogjene aty, do më thënë kryon një atmosferë që degradon pikturën, dhe kjo ishte gjendja aktuale, ndërkoj që vazhdoj të ketë turist të huaj, vizitor dhe student që janë ende të interesuar për këto. Në fakt, pas këtyre shkrimeve dhe pas diskutimeve, sepse ne u bëm dhe disa javë rreshti flasim lidhje me këtë çështje, duke veçuar jo objektet e kultit, po objektet e trashëgimisë kulturore në përgjithësi, ka pasur ndonjë reagim, kanë shërbyer ndoshta të gjitha këto jo shkrime ose biseda si sinjal alarmi? Po, më falen. Jo vetëm që s'ka pasur, por nuk janë ndjerë. Do më thonë, ata që drejtojnë Institutin e Monumenteve të Kulturës, ata që drejtojnë drejtorinë trashëgimore, thonë nuk duam të ekzistojnë. Ata injorojnë çdo lloj reagimi, çdo lloj bëjnë një heshtje sepse nuk kanë çfarë thonë.
dhe është edhe jo vetëm nuk kanë çfarë thon, por është edhe një paturpsi, një pandirshmëri, një arrogancë institucionale, ku na thon neve që ne s'përgjigjemi për këtë punë madhe se shkruan gazeta. Alla po gazetat, se nuk jemi vetëm një gazetë, janë të gjitha gazetat, të gjitha kolegët e mia që nuk e lëm pas dore këto momente. Unë nuk kam parë asnjë nga kolegët e mia të çdo lloj gazete që të lërë pas dore faktin e shkatërimit të një monumenti kulture. Dhe në fakt është një absurd sepse ndërkohë që shkruhej në faqet kulturore të javës së shkuar, po edhe të javëve më parë, shkruhej për 8 vjetorin e futjes së Gjirokastrës në UNESCO, ndërkohë aty zhvillohen si kërputa pas shiut të ndërtime pa leje, gjërat pa ligjshme, ashtu si dhe në vende të tjera, dhe ky është një paradoks. Është vërtet një paradoks i madh dhe jo vetëm ndërtime pa leje, por edhe ato që merren me leje, në thonjza me drejtën e institutit të monumenteve. Për të ndërtuar janë harxhime shumë të mëdha dhe ato harxhime nëse do të merrej një leje më ndershme, do t'i shërbenin sigurisht restaurimit të këtyre objekteve të kultit. Kishën e Shelçanit e mban në përkujdes si një famullitar, po ai e mban pastër, ai pret njerëzit aty ndizet në një qiri, kush beson, shikon, admiron, hyn e dalin, por ai nuk është restaurator. Dhe madje ai e ka dhënë alarmin i parë që përpiqemi këtu, por sa mund të jenë mundësit, sepse i mundësit e një individi nuk janë aq sa të ruaj në vlerat qindra vjeçare të këtyre objekteve. Ndërkohë që ajo që na bën përshtypje në fakt shpeshherë në këtë vit qem të gjithë përfshirë në fushatat elektorale si pasoj e zgjedhjeve, dhe nuk dëgjuam në politikat e askujt që të bëhej të paktën një premtim, pastaj mbahet apo jo ajo vlen për të parë më pas, një premtim në lidhje me këto, me ruajtjen e këtyre vlerave. Në rregull, vërtet nuk dëgjuam, por ka një gjë, se shteti ka një institucion të madh, të rëndësishëm, që përgjigjet. Dhe derisa përgjigjet një institucion me disa degë vartëse, që nuk janë pak, sepse Ministria e Kulturës ka një drejtori të trashëgimisë kulturore, që përgjigjet dhe shumë e rëndësishme, pavarësisht se ka devijuar në vendin tonë pak e rëndësishme. Drejtoria e trashëgimisë kulturore duhet të jetë gjithë mbështetëse, rëndësisë së veçantë, komunikuese me të huajt, me vendin, me marrëdhëniet e tjera, duhet të jetë një ruajtëse fanatike, sepse ka të bëjë edhe me organizma më të larta si me UNESCO-n e tjera. Por ajo është gjithmonë inekzistente. Është një dikush që nuk mban asnjë lloj përgjegjësie, që nuk del për asnjë intervistë në media. Për shembull, Arbër Kadia nuk jep intervistë. Çoma me email thot dhe injoron dhe emailin. Do me thënë, kjo mënyrë sjelljeje të regon që ky njeri nuk ka pikën e përgjegjësis se çfarë bëhet me monumente dhe përfaqëson një nga institucionet më të rëndësishme. Është drejtori i Institutit të Monumenteve të Kulturës. Dhe ai dihet nga lejet që ka dhënë, nga papërgjegjshmëria që mban. Do thotë që edhe ai nuk e përfaqëson këtë institucion. Atëherë, kur një shtet ka organizuar mjaftueshëm këto gjëra, ne duhet të përmbysim atë lloj shteti pasaj për të ngritur një të ri. Po. Unë shpresoj durata që kjo bisedë të ketë vlerë ashtu si bisedat e tjera që kemi bërë. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu.